Pas pyetjes së zërit e Amerikës se përse u prangos një emoshuar 82 vjeçare për ndërtim koteci paleje në një fshat skajor, ndërsa ndërtuesit e kullave paleje në qendër të Tiranës nuk po prangosen, Edi Rama e justifikoi mosquarjen e tyre para drejtësisë. Kryeministri tha se këta ndërtues të paligjshëm nuk do t'i kallëzojë penalisht, sepse ata janë të pasur dhe është i bindur që nuk do preken nga drejtësia pasi blejnë prokurorët e gjyqtarët me fuqitë financiare që kanë. Sipas logjikës së Ramës, këta nuk i prek drejtësia sepse japin çeshje apartamente dhe nuk arrestohen. Nuk hetohen, pushojnë çështjet e dalin të pafajshëm pa i marr fare në pyetje. Pyetja që shtrohet është kjo: gjërsa kryeministri e di që këta oligarkë trafikanë ndërtues kullash, pallatesh e resortesh pa leje i paguajnë drejtësinë, përse Edi Rama vazhdon u jep leje ndërtimi troje në Tiranë në bregdet dhe miliona euro tender e koncensione? Për shembull, Pullum Salilari ka ndërtuar 2 kulla e 3 komplekse pallatesh pa leje në Tiranë. Madje tentoi të ndërtonte edhe një fabrikë ujë në parkun Kanioni Sinec të Kuçovës, por spak nuk po e heton, ndërsa Edi Rama i di dhe i ka dhënë 260 milion euro tender rrugës, shkollash, spitalesh, banesash sociale, digash lumore, 17 leje ndërtimi për pallate. Kryeministri Rama bën mirë që denoncon zyrtarët e drejtësisë për paprekshmëritë të ndërtuesve pa leje, por e di shumë mirë që një nga këta që ka blerë prokurorët e gjyqtarët për dosjet e drogës dhe konkretisht prokurorin Arjan Përmeti për pallatin 9 kate është trafikanti Lul Morina. Por ama vetë Edi Rama i ka dhënë Lul Morinës leje kullash në Tiranë, resortesh në Himar, i ka dhënë terminalin lindor të Tiranës dhe PPP-n e jahteve Kepirodonit. Madje shkoi inauguroi dhe hotelin luksoz Morina ndërtuar me miliarda kokaine, 30% të cilit të shtes pa leje në trualle kate. Sipas raportit që Ramos i kanë çuar IKMT dhe policia, rezulton se edhe Gentian Sula i Gentiana Sulës së dosjeve ka ndërtuar 18.000 metra katror objekte pa leje në Tiranë, ndërsa te komplekset Kodra e Diellit 1 2 3 ka ndërtuar 9 pallate e 11 vila pa leje, jashtë numrit të objekteve që kanë leje të projektet. De facto Edi Rama akuzon drejtësinë pse nuk vepron as ndaj Gentian Sulës, por nuk i ndërpret tenderet dhe lejet e ndërtimit, megjithëse e di që SPAK nuk i filloi hetimin për rishfetin 410.000 euro bashkë me serbin Bratislav Nikolić, dhënë për resortin në Brezovic, Kosovë. Është turp që kryeministri deklaron se nuk e përfillin institucionet e drejtësisë, por ai nuk e quan turp e degradim të shtetit, mbasi është skenari i tij për të mos e luftuar krimin ekonomiko-financiar, sepse sistemin lavatriçe e ka instaluar vetë bashkë me oligarkët e trafikantët. Justifikimi pse nuk i kallëzon penalisht bosët e pallateve pa leje, duke ta shiqare që është pazari i tij me shefat e drejtësisë. Sipas kësaj skeme, Rama u jep miliarda lek fonde e pasuri publike dhe i lejon të ndërtojnë pa leje, ndërsa shefat e drejtësisë nuk i prekin, sepse siç tha Rama, marrin dhe ata lokmat e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.